Përshëndetje të gjithëve. Shumë kënaqësi që të jem këtu sot me të gjithë drejtorët rajonal të DPSHTR-s dhe drejtorët e zyrave që kemi hapur në të gjithë Shqipërinë dhe për më tepër të jem me Endrin që ka bërë fazën e tranzicionit nga Ilir Mëngra dhe t'ju prezantoj sot drejtuesin e ri të DPSHTR-s, por para se të kaloj tek prezantimi i drejtuesit të ri, do desha të bëja një përmbledhje të gjithçkaje kemi bërë në vitet e fundit. Për të thënë të drejtën, kam marrë një material sot nga bashkëpunëtorët e mi, i cili është një material me shumë shifra dhe shumë fakte, që tregojnë më së miri punën e shkëlqyer që është bërë ndër vite. Dhe e them këtë pasi më kujtohet në fillimet kur Blendi Gonxha, i cili nuk ishte thjesht një drejtues, por ishte një person i apasionuar me autot, por edhe me retron më vonë dhe një nga drejtorët që i qëndroi punës në kokë për të ndryshuar konceptin e DPSHTR-s, dhe deri më pas tek Ilir Mëngra dhe të gjithë kontributin që keni bërë ju. Më kujtohet në fillime kur realisht situata ka qenë flagrante. Kur në atë kohë për të bërë një aplikim për leje drejtimi, duheshin 3 apo 4 javë për të marrë lejen e drejtimit dhe mbi të gjitha duhet kishe njohje. Të paktën kështu thonin qytetarët, që nuk mbaroje dot punë në zyrat e shtetit, për sa i përkiste lejes drejtimit, për sa i përkiste çështjeve që kishin të bënin me automjetët. Ndërkohë që gjithçka ndryshoi katërcipërisht, fal punës të palodhur të gjithëve ju, fal drejtimit të duhur të Blendi Gonxhës dhe mbi të gjitha fal inovacionet. Atë çka solli si risi në shërbimet publike DPSHTR-ja ishte inovacioni. Atëherë kur akoma ne nuk flisnim për inovacion, pasi sot inovacioni është baza e çdo shërbimi publik dhe qeveria shqiptare ka bazuar të gjithë proceset e saj mbi inovacionin dhe digitalizimin. Por DPSHTR-ja që një dallëndyshe e parë. Duke nisur nga viti 2019, nisën një sër ndryshimesh strukturore brenda ndërmarrjes tuaj, e cila padyshim solli shërbim më të shpejtë, por mbi të gjitha shërbim cilësor. Dhe kjo nuk u izolua vetëm në drejtorinë qendrore apo në drejtorinë e Tiranës, por ndodhi në çdo drejtori rajonale. Më pas, me kalimin e kohës, sigurisht ne pam që kishte edhe diçka më shumë për t'u bërë. Ishin arkivat. Arkivat të cilët mbaj mend kam vizituar në vitin 2020, sepse ka qenë koha e pandemisë, kam vizituar arkivën e Fierit dhe mbaj mend tavanin e katit të parë, i cili ishte i harkuar nga pesha e arkivës që ndodheshte në kat të dytë dhe rrezikun që paraqiste ajo ndërtesë. Më pas kam vizituar me Blendin zyrat në Laç, ku uji arrinte deri në 1 metër dhe dosjet e arkivave ishin në ujë. Kështu që vendosëm të ndërmerrnim një proces të gjatë për të krijuar DPSHTR-s dhe asetet e duhura logjistike, aty ku ju të punonit në kushte optimale dhe i gjithë dokumentacionit të ruaj ashtu siç duaj. Kemi bërë një punë shumë të mirë për regjistrimin e gjitha atyre automjeteve të cilat nuk ishin në përdorim për një kohë të gjatë. Kemi bërë një punë të mirë për të hapur zyra dhe jo vetëm drejtori rajonale. Pasi na është dashur që të kursenim kohën e drejtuesve të automjeteve, të cilët duhet lëviznin për shembull nga Bureli për të shkuar në rajonalen e Dibrës për të marrë shërbime. Orë të tëra udhëtimi, konsum nafte dhe gjithçka tjetër. Ka qenë një reformë e thellë, e bërë me pasion, e bërë me vullnet dhe përpikmëri, që e ka sjellë DPSHTR-n në nivelin e një nga ndërmarrjeve që Kryeministri Rama dhe të gjithë në të tjerët e marrim si shembull, si duhet të ofrohen shërbimet publike. Më pas, sigurisht,
ushtuar retro, që në fillim dukeshte thjesht si një çështje pasioni, por që duke parë mbështetjen e mira e qytetarëve, kudo ku retro shkonte, ishte gjë e dur për të bërë. Automjetet nuk janë thjesht shërbime utilitare, që secili përdor në mënyrë individuale, por janë edhe memorie, janë edhe kulturë, dhe retro këtë e ka treguar më së miri. Duke e kthyer automotivin edhe më shumë se sa thjesht një çështje mekanike. Unë do desha që t'i referohesha disa numrave të rëndësishëm, të cilët, siç u thash, mi kam përgatitur nga kabineti im, por që janë shumë domethënëse. Ne sot, përveç drejtorive rajonale, kemi dhe 17 zyra të reja shërbimi në të gjithë vendin, dhe normalisht kemi dyfishim të mbulimit territorial me zyra shërbimi dhe drejtori rajonale. 424.955 shërbime më shumë të ofruara, krahasuar me vitin 2018. Ne sot ofrojmë 9 herë më shumë shërbime se sa ofronim në vitin 2018 dhe në kohë shumë më të shkurtër. 21 milion kilometra të kursyeera për qytetarët tanë, fal pikërisht zyrave që janë hapur përveç drejtorive rajonale. 1.4 milion litra karburant të kursyer për qytetarët dhe 260 milion lek më pak shpenzime. Ndërkohë që kemi 2 poligone, të cilat unë do t'i konsideroja model, pra që është poligoni i Vlorës edhe ai i Fushprezës, që janë qendra trajnimi me kushte optimale, të cilat nuk kanë asgjë për të dëshiruar, nuk lënë asgjë për të dëshiruar nga qendrat e trajnimit europiane. Do t'i referohem pak numrave të vizitorëve, të qytetarëve që vinë në këto qendra trajnimi. 25.000 pjesëmarrës mesatarisht çdo vit përgatiten në mënyrë profesionale. 12.000 qytetarë vetëm në 7 muajt e parë të vitit 2025 kanë vizituar poligonet. Ndërkohë që 75.000 pjesëmarrës për periudhën 2023-2025. Nga ana tjetër, një nga risitë e tjera shumë të rëndësishme, e cila ka të bëjë me sigurinë rrugore, pasi synimi kryesor i Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjisë është siguria rrugore, dhe kjo ka të bëjë nga ndërtimi i rrugëve që bëhet nga Autoriteti Rrugor Shqiptar dhe mirëmbajtja e tyre dhe cilësia e sigurisë së sinjalistikës patjetër, deri tek të gjitha veprimet dhe aksionet që ndërmerr DPSHTR-ja, që është e lidhur direkt me drejtuesin e automjetit. Kështu, ne kemi nisur një proces rigoros për sa i përket rikualifikimit të gjithë atyre drejtuesve të mjeteve, të cilët i humbin të gjitha pikat e patentës tyre, pra të lejes drejtimit, dhe detyrohen që të rikthehen edhe një herë në fazat e testimit. Numrat flasin vetë. Kemi pasur 2.359 riregjistrime, vetëm 13.4% kanë kaluar testin, duke garantuar që të kthehen në rrugë vetëm drejtues të disiplinuar. Pra e shikoni se sa i vogël është marzhi i rikthimit të patentave, duke i detyruar pra ata që kanë humbur aftësinë drejtuese që ta marrin shumë seriozisht riaftësimin. Ndërkohë që sigurisht kjo bëhet përmes edukimit, standardeve moderne dhe masave shumë të forta disiplinore. Në ndërkohë që kontrolli teknik ka qenë një tjetër pjesë shumë e rëndësishme e mirë menaxhimit. Të gjithë e mbajnë mend se si bëhej kolaudimi, një kolaudim i dhënë në një koncesion 10 vjeçar, që çdo vit që kalonte bëhej gjithmonë më e vështirë për qytetarët. Ishte totalisht e padisiplinuar e gjithë situata dhe në rrugët e Shqipërisë
ata që konsideroheshin të kolauduar nuk përmbushnin asnjë kusht për të thënë të vërtetën. Kështu që ne morëm një vendim që në fillim u duk ekstrem, pasi vendosëm që DPSHTR-ja duhet ishte përgjegjëse për kolaudimin e automjeteve në Republikën e Shqipërisë. Të gjithë dyshuan, por faktet treguan që në muajt e parë që mënyra se si ne ngritëm të gjithë procesin e kolaudimit, logjistika e re, pra vendet e reja në të gjithë Republikën për kolaudim, stafet e trajnuara, instrumentat inovativ dhe për më tepër rregulli dhe transparenca bën që kolaudimi në Republikën e Shqipërisë të kthehet në një proces pa shumë mund, në një proces të drejtë, një proces i cili nuk ka nevojë të njohësh askënd, mjafton që automjeti jot të plotësoj kushtet e duhura. Në ndërkohë që nga ana tjetër duhet thënë që numrat në rastin e kolaudimit janë me të vërtet impresionues. Nga viti 2020 deri në vitin 2025, 1.627.276 mjete kanë kryer kolaudimin në Republikën e Shqipërisë. Prej tyre janë refuzuar 490.112 mjete. Pothuajse 1/3 e tyre. Në ndërkohë, testimet online janë një tjetër risi e ofruar nga DPSHTR dhe duhet thënë që në një botë gjithmonë e më të digitalizuar, në një botë kur të rinjt duan gjithmonë e më parë të kenë akses në drejtimin e automjetit, sigurisht digitalizimi dhe përafrimi teknologjik në telefonin e secilit, në iPadin e secilit apo edhe në kompjuterin e secilit, ka qenë hapi më i mirë që kemi bërë, duke shkurtuar kështu burokraci, letra pafund dhe duke i dhënë mundësi secilit qytetar për akses sa më të shpejtë. 457.774 testime janë kryer online, ndërkohë që kemi 27.000 instalime të bëra nga telefonat iPhone dhe 20.621 instalime në Android. Pra si që thash, gjithçka bazuar në faktet vërteta, gjithçka bazuar në shifra. Megjithatë, sot kërkohet gjithmonë e më shumë që shërbimet të kenë cilësi akoma më të mirë, që kuadrion ligjor, kodi rrugor ka pësuar disa herë ndryshime, të cilat kanë për synim për afrimin me kuadrin ligjor të Bashkimit Evropian. Shqipëria synon që me përfundimin e autostradave që po ndërtohet të jetë pjesë e korridoreve europiane. Shqipëria tashmë është një nga habet turistike më të zhvilluara dhe ju e dini më mirë se unë që numri i automjeteve gjatë verës, automjeteve të cilat merren me qira apo edhe automjeteve që futen nga pikat kufitare është krahasimisht me vitin 2019 disa fish i rritur. Të gjitha këto kërkojnë akoma më shumë angazhim. Dhe pavarësisht gjithë punës të mirë që është bërë në DPSHTR, ne duhet të angazhohemi akoma më shumë, të injektojmë teknologji të re, të injektojmë inovacion dhe mbi të gjitha, të kemi shërbime transparente dhe të shpejta. Për këtë arsye, DPSHTR-n do ta drejtoj sipas vendimit të bordit, duke nisur nga sot, Kreshnik Bayraktari. Kreshniku ka vite që punon me transportin rrugor, është inxhinier mekanik, pra do kenë krye një profesionist i cili ka investuar edhe në edukimin e tij. Një person i cili prej kohësh ka kontribuar në transportin publik në Ministrinë e Infrastrukturës dhe të Energjisë dhe në Bashkinë e Tiranës dhe më shumë se një vit ka drejtuar portin e Durrësit, duke u futur edhe në një fushë tjetër të transportit, atë të transportit detar.
Kreshniku është një bashkëpunëtor i mirë, është një zyrtar i ndërgjegjshëm dhe për çka unë mund t'ju garantoj, duke e parë edhe dje nga impakti i ndarjes me punonësit e portit të Durrësit, do t'jetë një drejtues mbështetës. Pasi të gjitha punët e mira bëhen me skuadra të mira, me skuadra të motivuara, me skuadra ku gjithë secili nxjerr pjesën e tij më të mirë profesionale dhe nga ana tjetër mbështet edhe shokët për t'u përmirësuar. T'jeni të sigurt që Kreshniku do ta ofrojë të gjithë këtë proces, edhe sepse ka eksperiencë të gjatë në menaxhim dhe drejtim, por edhe për shkak se ka një karakter të tillë përbashkues, që do të mbështeste secilin prej jush në një mision dhe vizion të qartë që DPSHTR-ja dhe Ministria e Infrastrukturës ka. Dua të falenderoj Endrin. Endri do marrë një detyrë tjetër për gjithë punën e mirë që ka bërë dhe eksperiencën që ka krijuar ndër vite këtu. Dua të përmend edhe një herë kolegun tim tashmë, Blendi Gonxhen, për të gjithë trashëgimin e lënë në DPSHTR dhe një tjetër koleg shumë të mirë i cili sot drejton një pjesë të mirë të punëve në Bashkinë e Tiranës, Ilir Mëngrën, është kthyer aty nga ku ai e nisi karrierën. Të dy kanë lënë gjurmë këtu dhe jam shumë e sigurt që do të japin mbështetjen e duhur për çdo lloj informacioni në të ardhmen Kreshnikut për të bërë detyrën e tij ashtu siç duhet dhe për të vazhduar çfarë kemi nisur që në vitin 2018 në DPSHTR. Shumë faleminderit për vëmendjen. Do ta kaloj fjalën shkurt, e di që ke emocione, por në të tilla raste duhet gjithmonë thënë dy fjalë.